Telkom vjen me pako duo për zotri me zbritje nga 180 euro në vetëm 100 euro në vit, duke përfituar pakon më të shpejti internetit në Kosovë me 100 megabit fiber internet dhe një receiver Android Smartbox me mbi 150 kanale, si dhe pako double duo për marakli me 2 receivera dhe 2 fish internet deri në 200 megabit fiber internet për vetëm 129 euro në vit. Ku jeni shok Kosova Gaming TV? Unë jam Ismaili, sot jemi të bëjmë live stream Fortnite. Tash mos stupim kohë hiç, ja fillojmë me njëherë një solo derisa i presim ata shokët e mi të tjerë. Me njëherë t'ja fillojmë. Ta lëshojmë mausin, let's get it. Të është e qone. Aja t'ja fillojmë. Aja djema. Sa keni ime njerë ba një like kushka i të parë qëto. Ajde jama, krejt ba një like. Hello Ismail, hello i ti. Ajde isa, like krejt e. Please përmen më emrin Leorit Hajia. I madhe va blog veç vazhdo, thanks. Like e ki, thanks. Lag. Qëta është për mirësot jama, pa... U, këtu beqa që mira. Ismail në knaqe, edhe jo mu më knaqe qëto me qëto komentësen. Hi Ismail, hi. A vi shtregoni që kjo nuk është emote e mirë, qërë është ka? Hello with you are getting Albani accounti. Për men ma emri, niti Albani. Djema, ajde krej që keni të këshirë bërë një like. Ismail Kingi, thanks. Ajde edhe, please për men ma emri, Illy Gaming TV. Fitoj që sa për basin amis, këshirë. Mësa FPS për lunë, 60 konstant. Dhe djemë mos bani prankes në skalak. O ju ju, këtu i kam dy monitora, krejt i shoh. Sa është FPS i krejt. Bravo. Ismail ma përmen emrin Molos Hulaj, like e ki. A Molos i ki emrina? Jo për nejse në keshë është shpëtuis. Po është zotin qene një kanalin të në... Po pse asë, po banë kështoa? A nuk jo pëlqena, përmen ma emrin Amar, që? Përmen ma emrin Altine Kant. Hello, hello. Njëma, bani like krejt që keni të këshurë për momentin, se sensi ju kushtuan, edhe hini bani donate të Luci. Angli emrin, please, okej. Angel, ose. Like, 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 ajde djema. Sa orë ke lujtë sot? Dyur kum lujtë nora prej 11-ve, dishka që shtu. Në shpi kum lujtë një 1 orë, 3 orë edhe që tashtë. Eja, o playground, ala. Ma yuthe. Peace, që shtu. Emrin, Ervin Perzakum. Dear music, I love you, Mustanina, edhe unë ty të dobi. I forti shëvla, shumë një të berë i forti shëvla. Thanks, ha. Nello shë mirë, mirë mirë te. Emrin, Beron Gega. Ajde jam, banë një donate të Luci. Ajde jam, më shme po atë si shirë. Që di kush ka po më njerë donate të Luci, ta shtek shirë. Kush ka po. Emrin, ta bëjë like, Kosova 678. Ajde jam, më shme po atë si shirë ato linkin. A kime qelë kanalin tanë, këqyrim, këqyrim. Youtuberi ma i fortje, thanks. Vla e ka, jo nuk e kam vashë kjellë. Ajde birë na i venë vane, a që tash, monomi. Opa, veç bana mirë që nuk ka rikë, qa është da? Opa, s'kemi njerë s'to. Të nësëm. Mirë për gjimë s'to. Se vetë gjibë të, ose... Tej, më faqë që është të qëri dova, pak s'ke... Oh, no, no! E roka vetën. Ja fillon pak si keq vetën me rokë me kvinqerë. Unë të shtunë kam e shku në Ferizaj, kam e shku me lu e së për të lënë të kam. Krejt me kondre qëtë. Ako në event Kosovo Gaming, jam të prit me të shok, be. Qo bjerë me bolluc. Po bajsh donate, ama pa pare. Emrin like e ki, Ardi Dashveci. Qo se nuk ju tham emrat njerë më falj. Se vetë gjebe ti, 14. Qkemi bro, qkemi? O veç vito sen mos ban tjetër, munomi.
Donatova në lutë, se merë pako, e dishti, e iti. Frances, babo. Qo më po donato? Ej, Edi, bane asi ata, Lucin. Bane ata share Lucin aty. Unë smuj për momentin se jam lëk. Emrin like e ki, Erion e Temi, Ervin Perzhaku. Që e ki shukin bro, unë e kam shok, po gjisa po më thojnë që jo mos raj pali dhe qish me t'lana asi. Zhute me leku a leku, ku jemi me Francesco. Përmen ma emrin, emrin like i ki, Meti Maps TV, që ta shgjena se Prishtina li babo, okej okay. Kam Prishtinë son kamile. Përshëndetje prej Gjakovës, like i ki, thanks ha. Ani që shatje. O vlo ku o shuki në t'luna i pak. Shukria o i nxanën. Zia ju ka thonë, ama une pet pi ju thamë se sërë. Thuj Kieva, Kieva. Ku e tonë o ninja në Prizren. A për lokacion s'muj. A pak si privatsia jame. A që du naltë ku ka që këtë qesta? Nëse s'ka ma lo shotgun, interesan po mjemë se. Sa se ka delay, pëmdu një 10, nuk e ti. Edhe unë i Prishtinës janë. Përshëndetje nga Kieva. Tu poshti kini sekret, po po për dija se. Qa të poshti? I furti bro, thanks. Ismaila ban një live, po në 12 e këmbat tash edhe një. Se atër krejt janë kanë shko. Ko është kë? Se vjam të ilam në më brok? Qysh be dhe të për shumë paska? A, ku e këmë gjitë. Ajna shë e pisha pëmë. E më që një lusë për nuk arë pëse, merë pa ko. Merë pa ko, do një me konfirmua si në Gmail. Për maj. Zonë se kemi, për maj me dhe me t'kitë në prizërën një tonë në rrugën, zogën. Ka shuki be, në punë, që opa me lutës, merë pa ko më ardhë lutësi. Holy shit, që ka opa? Që e ki shukin, shok, emri në admir. Hello, përshëndetje nga Ferizaj, përshëndetje, përshëndetje. I ka nik bonus, shka? Emrin. Sa skina i ki, kam ta. Një këshirë ma sejluj. Shkojnë në dhuzë dhe në toni papar, që. Qo linkin, e kini në asive, description. Se nuk pas këmas një moderator për të zi për shfarësyje. Sa vjeti ki 14? Emrin, please, o boss, Musa Gashi, ama blen battle passin. Yikes, mujbe. A shkon në shkull, po mërë, që shu. A lujnë a bashk, jam të i prit të shak. Veç vitos du tjeder prej te. Ska shans me bashk veç shak se t'kish lanë shpit vet. Që ka ardhë një donate prej Lucit. Shukrija e një bomin tem për 16 vjetë, 17. E për ato. Unë jam të lu Minecraft edhe të këshyra. O këna që të lujt Minecraft. Të këshyrim. Kush ka bak të donate prej Lucit. Kur i të i bat e tyrat? Para se më vëllë live stream. My 40, emrin Meti Maps TV. Thanks. Po shumë i forë që zonat, apo të pëlqen apo be? A bro, apo të pëlqen se zonat po? O DM djallera mizë të është, që? Kjo ve dike. Djema, ba një like kush atë të këshirë për momentin, kush se ka ba, subscribe kush nuk e ka ba. Rekordin e kjellë sa fsa e ki 21, edhe share në Facebook, në Instagram, kush mund me ba. My 40, thanks. Djalli shukit. O vla me F1 F2 ndërtana pove. Ej, PUBG alun. Kum lujt, që tash luj najher, ra. Ismaila, muj me t'jap t'y paret. E ty me m'ablej si i prizem, ja bre. Njëra munu njërët, m'ablej tani unë s'ku mujt t'asej, ou zona.
Tani unë s'ku mujtë për veti ma me shti pare. Shkon lut like this. Po, qani jam të shko. Sa vjet i ki 14? Da shumë youtuber i fort ishe 3 komente të 3000 lecove. Po. Shepa që atë e qkem të këshirëm tani e përdor me t'in. O Ismail, hajde Abdullah, fol. Qani e jartë kalter. Pse nuk e hap qani e në tatë, po qeve që kjo si i një që ashtoj bje. Cënë klas jo ardi. Falenderit shumë që ma lezove komentin, no problem. Që vë lëzë valaj sa vanat. Merë pa konja 4-5 minuta, fitoj e për mu, hajt hajt. Pse s'pë qeli një qanel. Këshirim, ma vanë. Am kalzon t'i shka drejt, a ki lu nërët së një pikë... Ej, të lujt e ga, po nërmanë mëre. E luj legenda u kanë, sa tjerë shkove. I këqyrim, 16 po mdo këtë. Famas. Që sa lumë Fortnite prej sezonës partë dhe në ditë. Shka unë i ashtë. Maj fort tje dhe maj mirë i smekë, thanks. Pama për me në emrin nuk të apaj like, Gjakova Gamer, përshëndetin nga Gjermania. Sheko emrin internet, kafe i joti, Rogi. Kur po lunat se ja, ta sheko mlon. Pse s'po ma ledzon këmina, si ka ma ledzon se t'apa të shajta të herë, ab, i valaj. Napa. S'po ish me ba push. Ismela e blej battle passin e battle pan, jo veç e këm blej battle passin kështo. A e tani se nëse vitani lujnë e fërë... Po, një qadrë e fitojsh, unë e ku marrë atë qadrë. Një të rgaj tani. Përshëndetje nga Italia, përshëndetje. Lidzo ma emrin like i ki e rion e ka. Hello, ade rigan, hello. Nga pëdushmi. Nën po tjona i ka lanë kërë, që shtu do. Cëllën shkoldje. A tje parë në shukin nga YouTube-ja. Edhe aja pak si, aja. Me cilë në ekip je, bro, qysh cilë në ekip? Kime në gjallë këtë kanal. Qysh po shijet jo, se gati asë njën se një të ba like, shka o ba kështo. Shot gun ki poshtë e Ismail. Prejtë shpak se kemi lejtar. Kam e dek, s'kam shill. Nasi, s'kam shot gun. A e në gjitë? Ja, si e përsta në gjitë. Qka o bani, sembe? Ej, bani be share linkin e asaj. E lootsit. O, kjo e vete, a! O, në s'ka ma lok si. Shotgun. Ku me që ke? Jam e trap, jam e kse... Me klingera, se s'ka ti tërqysh. Ja, s'ka shanë, nuk ka shanëse. Diku zhyti raket. Ku kum tuti që ja. Diko është ka po donate të lutë si ta këshëm kush. Mosë më ty qatë jenë alta. Ja që kohë. Shumë zorë pa shotgun po iki. Si shmi dhënë, shumë zorë. Ta është të këshyrim kush ka po asi like, në asi donate. Por me dalë komentet në lutës, ba një konfirm në Gmail, qa që ki ka të rego. Me mujtë me ion që aty me vjedhë një shotë nga shpete dhe me ion fight up e. Dishka që zdojt me provun me bo, po... E kom lotës që ta. Ama shumë lejtarbe. Mire, myta ta shot shotgun ko e pa qky.
Që to qekoj paska. Ma. Hey, the fuck? Shkam vin. Jo, skarelli. Që shto... Që dikush deki, anger, shotgun, kres. Veç edhe një tapi, ti marrë potionat. Me qëta, qëta. Heq nuk ka puna mirë, po hajt. Qish mja marrë regrounding ti? Qish mja marrë regrounding, mirë. Ah, bre, shumë keq ma marrë. Ka materiale. Shumë i keq këtë taktikalli pa në gjithë. Mosë më të jemi ta. Ka i ka. Reci mi vjetë ato kështu shka u bomër e kështu t'jema. Që kjo ko iki? Mosu më thuj qaja. Ko ka qartë kjo tipi. Ma be shumë mirë be erda be. Ta mam be kum. Hajde hajde pik pik. Pik pik. Pik. XD Spongebobin e kam vetë. Oh my god, sa materiale. Kjo akon të e farmit krejt jetën kështo. Hajt pe bajk këtë fit. Hajde pe bajk ta që, oh me t'kit, sweet. Dymi kësi potjona, që kjo akon me lutë shumë mirë. E pim një potjon, e pim edhe njën fakt, why not? Full të mushmi, kom vetë një potjon të lukë. Nësë më thuj ka me dek. Veqin. Nësë më thuj ka me dek prej zonës e për 4 energji di. Ta ma ne eki që to me t'kita e marrë që t'grappler edhe vazhdojmë. A ke blinë e fitur në sezonë e 6. Po beti ju le e ko marrë atë Spider-Manin ata. E mirë ish. Nuk a keqe. Që sot mesazhet mi lexove këto i lyp me ta bash share. Që se lysh Fortnite e po e qarë rasi. Sa e ki sensitivity? 5 e kam. 5 e kam na usë këto e kam zdishmi të rego. O që go ka marrë ke. Cilën snap e donë ma shumë, heavy, normal. Bra, ben nice, që qështu e hupish high ground, qështu e hupish lojn. Ajde, ja, bëjnë i krejt like. Share channel, që një qenër thash, nuk bëjnë e këtu share channela. Qysh me përdorë lutësi, një isha ty, e... Fuck. Dush me... Oh my god. Dush me konfirmu në Gmail aty, veç isha si e prekish linkin edhe aty dela, ja. E shkuj Gmailin, një ishe konfirmu ishe dhe bajsh. Jo, dhe tre veta. A, që s'ka vare. Marë ti qesha o manese bro suksese. Qyshka. Ta e ma që ti i drillonit. Bro e me barë të në rralë, nas njanin. Që diku shka pa donate të lutësi. Këshirëm kush ka bo. Ismail anulloja atë nubë. To më nubë anullo. Launchpad. Uj. O e qysh me kongimu o shoq. A ish në Gmail aty ta qëtë confirm të luci. Qësa e kom që mesajin o më falve se më merko. Mirë ta lexojmë qëta dhe team fight. Kingi e emri në atë mirë, please. Please. Pse jam të bëhë përshme?
Një snipe kisha pas qeve pas. E ta provojmë qëtë metodë të pushjes. Nalëm qëto. Kapo qëto. Kapo qëto. A dhe iki kjo. Kua? Që kua ja tjetëri. Qëta me mujtë me ikë shpejt kisha pas qef. Po do me ikë në lanë shpet. A no, normal be kjo be pa hezbe qëto ma mosu me ikë. Shkjo qadra. Mirë, që kjo situatë që mu më pëlqenë. Najherë. E, e, e. Ka që kjo trapi veç për më interesantë. Mira, krejt kanë dik, ta shqyrim nëj pump të kalter. Bjema që s'ka dhe, bjema që ta. A dhe bajmë. A dhe një këtë, një default. Të këshyrim tash, ku me qëto. Kobe? Ja, sëjtë jam të mba, e pash bedhe një qëto. Pas ka i kjo tipi. Që kur të mbrok snipe. Uff. Së për impulsat. Së për nas. O mos të mërë skar me supresar. Qaj është asi, unë e zgjede ata shka marë. Ti mëshme më thonë cili maj mje, po unë e zgjede cili mund pëlqen. Vesh pak, rokëm njerë zonë. Vesh njerë prekom. Thanks. Pak si shumë, po hajt. O kryo dhe kjo challenge, mirë. Ta shvashdojmë. Oh my god, are you serious? Së më banë. Na shpejt, mushum. Ajde ma. Që kur s'mush na fu. Bounce speda që i ka nek shumë pali dhe. Që kjo tipi, arër marbe, që ku atu më shif? Uff. Që to përshkaj. Të gjitha për menzerë për i pazës. Meti kë. Uj! Oh my god, sa i egrë koka kë. Didi. I ta e lojen për një shoqe. E qa më nëzish pra ta bana like plus për du me supportu ti vërteta e nik një Moskaj nan. Moskaj? Mana e qesim një dit nëj duo, këshyrim. Fëllu më shumë që ma përmena emri në dje. Mirë, gjithi. I smiley për mu këto. Në ismet përmen ma emrin ismet Luj PUBG, jo bëse, a i dy po, sen, 400 veta, me njerë mesin 20. Oh. Gabin. Sorry. Kujt jam të ishka. Shka në kërë dhe rritë këshyrim. Qëpjo do këtë që ki gulaj dhe rritima? Përmen ma emrin të bëjt like, Fabi Gaming. Fuck PUBG. Di kush ka bo donate të lutësit, këshyrim kush ka bo. Edhe një lama me gjithë, po së jam të mujtë me gjithë. Edhe shka jam të bot, a shajt? Këshyrim. Bardet bosti këta dy jo për njerë, s'pëm luhët ose.
Për ly edhe pak. Për men ma emrin Meriton. Hajtë të këshim kush ka bo donate. Ismail Bartet Bosi. A të ka balqysë e zënë gjashi, qysh për shesh po? Nuk po di me përdo shumica Lucin. Uff, jajks. Fortnite është shumë largë. Ej, Yli ose Nainjoni, a mundi me shpjegu be kështu step by step? Një pik shka me bo, dy pik shka me bo. Për men ma emrin please man Arian si Arina. Për men ma emrin Edison. Për men ma emrin Hamza Fazlia. Për men ma emrin Tabaj Like, Lendi Suleimani. Përshëndetje, përshëndetje, shka ki shukin, shok, përmen ma emrin. Përmen ma emrin. Dima. Ka dalë. A ki konfirmu ti ollë ti ka që jasi aty. Hehehe, ajde bab, hehehe. Aja, a ki insta poj, s'men sa di ka i tit. Kë shku me herën e fundit? Wailing Woods, po. Shkojmë pak, Wailing Woods, again. Ismail ka të zojnë së regome të bëjmë follow. Ismail sa di ka i ti, cilën level dje. A nuk e patë me së të arrova mjë të rego. Vi për një 10 minuta, no worries, no worries. Për men ma emrin Drini. Të bëjmë like edhe pa ma thonë emrin. Bro, Edi. Prej si e ki njësën e bo live shumë mirë me aktive me channel. E po. Shukria e kesh majtë qëto aktive ama aj për momentin është shumë asë i nëzanë në punë. Për men ma emrin Djelon, për men. Level 17 ke, që? Të i shuke që ti koke njeri që po dishe me lidzu koment, jo shuke. Unë s'pi kuptej. Me këshyr një live stream, dhe shka ki me këshyr unë qështu. Au, unë mytën, au. Unë po lidzu komente me boj interesant, a jo me nejt me lujt loj. Atë për atë pun një këshyr video. Aj, nuk i thejnë live stream për pali dhe jo me i me këshyr ato qysh po deka, ose qysh po fiton loj. Me lidzu komente, me pas... Me full me asi subscribera të tët. Ta shumë veta janë të ardhë, si që ky. Ska materialja. Kam it! O, oh, në vetën. I pari e roka, the fuck? I pari... 16, ik ban e vetë të. Përmen ma emrin, Blendi Suleimani. Përmen ma emrin, Edi Gashi. Vazhdojmë. Ej, can you hear me? Yes, I can. Alright, mirë. Pra jetë po stream, qëtash? Po, po, në stream, ja. Oh, God, okay. Hi. A kishin qit në arma 3? Jo, I'm talking to the stream, so yeah. O Ismail, është mirë në dreqa pikat. Nice, Juli, nice. Denisi apo e donë. Përmen ma emrin Edi Gashi. Përmen ma emrin Dimal Mirena. Dja ma pa një like kush nuk e apo. Qyrim tash. Përmen ma emrin Arion, Arion Avdio. Nëse i banë që të në 10 kills ka me të ba donate $10. Ismail atër dhe mesajji lutësu në Isa, pëve di Isa qëllë, je? Po jo, alo jo. Ata është këj kanali jotë, jo. Thuj drita kam pjani. Kuj babushe, Isa zam bre. Alright, këpëshim. A përshkojnë anë lazy? Alright, lazy. Savi të ki 14, tabona like, thanks. Qka bane me në seme qëto? Ej, vi mos një 20 minutës më shkej me angru do buk. Okej. Qka u bo 66 like a kuku, 66? Shkej një të bo mare kaj të krit like. Përmen ma emrin, Valdrin. A, dja, ba një krit like, këshyrim sa u muj me ba mas shumë ti. Emrin noj smile, a zem. Bani gje way ball passing, këshirë me shukrin. Ok, një vetazë. Thanks. A ban me lune erë duo, këshirim. Po ka shumë njerëzit këto. A është këmë bashkë, diku. Stick together. Po muj me emri të shpija, por ama shumë janë. A, tërë. Unë përshkej të kja fusha e tenisit, përshkej?
Unë përshkoj të kjo shopi këto. Mirë. Që unë kam lunch pen që se vinit asë me njerë. Marrë dhe oh my god. Porta fort dikush me njerë. Mori me GG. Mirë, që ta është vitet i dinis, vish pak? Jo, a e mira? Mara. Po, mirë jam. Jo, që ashtë shumë, po... Ani mirë. Drink it, drink it. Pien që se mish. Okej, hajt. Që ta është ke ka bat dikush donate prej lutit, këshirëm. Tregona gladerin që fiton nëse e ba një victory royale. Qaj jo ke si Spider-Man? Po bo, unë jam të gjithë një anoka. Okej, po vitar. Shka unë i kështo? Po shka përgjua, betëm një... It's okej. Okay. Oh no. Dë janë të gjithë. Një kite por e forti edhe një atë. No. Po më duke që nuk janë as tim. Oh, po më finish. No, come on. Dy vete ama bashkë që janë konë kundërshtar. Great! Okay. Ha, let's get it. Ma përmen e emrin në EP, po bota, unë përmen. Emrin like i ki Sheriff Ajdari, Google like, hajde djema. I know. Okay. Vesh pak të ndrej skinin si ti që. No, no. Great. Okay, ako ven e i Porygon, vesh pak... Ah. Is Rigon online? No. Ade, in Rigon. Po im na një duhet ta një asë i hinti. Alu nesër nëra 2 emri në kam phase away. Jo asë i nesër nëra 2 jo, po në 7 gjus po, kini. Përmen ma emrin, përmen ma emrin. Ba një donate në lutës jo asë i jullu zë emrin. Edhe që kjo glideri kur fitojsh? Që kjo? Webrella. Përmen ma emrin pasht një zot, Leon. Jam kon... Në posh në game ke pse? Jam kon loj, po ama... Unë nuk jam kon. A dhe përqesim krejt këtë qenin, a i keni qenin? Dënes? Jo, se kam qenin. A... E di, kisha pas ama. A i të s'ka gajtë, mje. Let's get it. A ki më kon gjithë pjesë e këti kanalit, këshyrim. 100 likes a pare i bin, like atë nuk janë, nuk japim pare. O Ismail, përmen ma emrin Ismet Musliu, pashdojnë, përmen ma emrin në umyta të shkru. Eris Gashi, që shukri apo shkru në shukri? Shkruja emrat! Ligona, mu ish me full? Edhe... Mirë, redje. Rigon! Rigon, s'kom drukit. Ka mikrofon amas di, në erë po full, në erë jo. Që e folli? Ha? Okej, që? Dhe që po një tërt? Që e dikush e ka qit një kamera ti, mo. Si punon, që ajo është ka do të top. Mirë. Ti punon, që është tani mirë. Uj, s'pallë të i fanë sa me bo ma shumë like mërë se shumë pak i. Po s'di nuk po bajnë, ku e ki shpinë. Qish? Së në tërgën ku e kam shpinë, ajo, dishka. Dhe t'ke like më do këtë 100 euro, 100 dolar, po më, jo, jo, jo. O, na thit për men, ma emrin ku, bo, ma. Tu se bani donate të Luci unë lërdzaj, a dish? Ama shumë t'ash jeni t'u shkruj, qërë emrin, nuk ju lezojmë fani, po nuk muj. Qe emrin, shumë. Ku i ki banese, nuk muj ato informata mi jo të rego. Ismail Sadiku e pa, e kam Ismail Sadika i tete, ajo është taka Instagram i matë. Mirë, ka përshkrim, Rigon, dhe nështë ka? Rigon. A përshkojnë në Retail Row. Alright. Emrin, my god. Mushin i like djema, ajde. Ndiri ta shkeshtu ishme nda punolla pak, okej, Juli, mustani. Uu, ju shutski kua. Braille. Qëtu spam djema. Venix agar direct ban, po tja. Fol. E ka ven për orën mi? Po mre tja e të nga po tre veta. E që? E, vazhdojmë të ashtim. Shugja e kalon një tubën, jo.
Po stapa i like të s'ma përven emrin. Ish me konfirmu në email, o hishte emaili. Aty ta qetë konfirma si lucit aty edhe shojsh. Hishte prej kish konfirm. A lunë në ora 7 gjysëm, a vavavavav, 7 gjysëm. Qysh më nxjesë ta si? Qëtë të natës po, dikush ka po donate të lucit, ta këshyrim po vi, rigan, prit prit prit. O ju shuki pëse s'bëvem video, se është t'inzan. Rigan, një port të fort e ki po vjen, po s'dia ka me t'ni mu. O, no, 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 rigan, rigan, rigan. Come on, come on. Dennis? Po vi, po vi e këtë. Unë i luftoj t'inxale... Ave, s'ka përre. Që pa t'emrin, beqaj? Vështja prej ki trapin pak. Trap, trap, ej. Ku është? A janë njerëzit? A i ki mytë? Po, po vinë tjerë. Ani, no, po ma banë. Dene s'ka ala. Që që tu është, Denis? Edhe ki trap. Alo, s'ka deka. O, dy veta. Oh, my god. Denis, dy veta i ki qëto. Dyt janë t'ladhën për mdoqët. No, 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 come on, come on. Mirë, ika. Uh-oh. Êshtë ardhë me m'finish, t'ashtë. Di, po... Obe. Dyt i ki t'ladhë. Një ki t'wish prime, më shtë t'ba pushe t'ashtë pra me t'in. Ja. Ashtu i arbërë, rigan. Na, oh, dule. Ha, banë me ma përmend emrin, a? Në 7 të natës, po! Ku arbi, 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 arbi? Zhagmani, që ka. Familia Sadika in fire. Bi emrin që dush me ta po like. A, dhe arber. Rigoni sa të na fol hish. A e të shpia shukit, po. Ndrejt që i flok, që shi kam, keqa? Pre t'i këshirë i këni. Mirë për më do këtë? Po tha që s'po mundet me fol. I can't, why? Okej, pe di që sa të mujt me fol, ama mos me lukë. A ban ma përmen emrin, a di se o këshini. Arber, shka u pëm me region shka dur. Nuk di vëllë. Let's go. Ah, shkajmi ba. Kam ba donate që tash do t'ma ardh. Lama team. O, Ismail, ta wanna like, thanks. Ismail, mamba mental. O, emrin be, o, djema, bani donate të luci. Këshyri lucat, kur vi nasi këshyri. Mos të ndro, mos t'kin, si jam të ndro. Me një farë fakti e qaj shë papgjim, po be kur nuk blokoj ke. A dhoni kem 14 jetë ma, nicey. O Ismail të abona like, thanks, hello Ismail, hello. Shka e kishuk, në shok. E kom pos s'ka ardhë. Qep ju ledzoj këta si që diri sa vim. Veq që next gji sa i merë për i lucit për njerë gji. I marë 3 ose 2 cent për i lucit, që ka bani donate jo. Do më thonë një bani 2 ose 3 cent pa pare. Ta bëna like, nice, që shto dima, krejt bëna një like. Kush mund, bëna një like. Reklamoj e telekomin. Mirë, rigon, s'ka më fërë. A përshkojna Paradise Palms apo Wailing Woods? Paradise Palms, kërkush nuk shonë, kërkush. Thot. Që zdojnë me bëha si W atje, veç shkoni që ati. Let's get them dubs. Okej, hajt. Dat like e kip se bre kështu djema shka kini. Hajde djema. Futja një reklam. Ka New Yorker ba, tani bëjmë. A jam von pas që 40 minuta. A të ka ardhë alo një luc prej me. Veç prej Edison Avdiut ka ardhë një alë. Që tash do të me dalë edhe pak? Ismail, mi më lasë më bën luci se dip se as të po vitir as telefon. I te s'kam vallaj.
A dhe këtime sa të dosh mi bërë. Kap në rigoni. Kush është të shku të Trump Tower? Unë e jo. Okej, atër onë e përshkaj. Okej. A thash nuk e kemi kërkan. Thash të se dhe në e kush fishpritni se... Svo ban. Unë jam e dison avdio, ani që ta ledzova pak si majarët. Djema kush, kujt i ban futja ne. Oj shipe futja ndrej që kemi ca se vetë që nuk bat lujnë me efnim. Ta shia si bajt do materiali këshurim që shëndërtaj. Nuk ban lutë si. Mu mi qëtë të rëtë një like, apo dush me bërë refresh. Liridon, mu shkru kësha kemi detyra në fizik, le. Ajde, diko shka pa donik të lutë si. Që e kështë shukin, shok, 7 dislike-a, uff, hejtera, doj mu qartë. Unë s'u kuptoj që se nuk jo pëlqen videoja, dilni për mos e këshirni. A je për nive një playground, jo, jo, jemi s'kato. Djeme shba në konfirm në Gmail edhe i del emri, që? Admiri këta e ka shkoj, që? Që shpesheni? Ta ona like për men ma emrin, Nita Efendia. A ka lojtar? Jo, është vetëm me rikonit. Që kemi të tyra në fizik, ta pësht liridonin. Oh. Në, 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 vrit, vrit. Kam 3 mini. Liridoni kam 7. Liridoni ka shkryt të tyra në fizik, a kena dhe në gjush shipe. Ej, mini, po, yes. Ajo, gjeta mini, jam okej. Okej. Sa vjetë ki 14, Liridon. Krejt si shuk e bro dhe në falme dhe në gjeste. I ka i tje prizrenit. Nësë ka në e dritë shtu për challenge? Me e bro? Jo po mdo. Jo. Vetëm nashta eliminate opponents in different named locations po s'ka atë njështu. Djema unë që shpesha Luci është të punu nërë po ban nërë jo. Ej që tu keni një mini e keni dvogën. Një mini dvo. Denes, a e të majt mini që është ka marrë? Rigoni këtë. Tre kam. Në Rigoni e morë. Banë në i beldajt se i shpejtje. Tasha, disa materiale e më kanë shko. O, të, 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 s'kam materiale me shkri poshtë. Marë fall damage, tërën, tërën. Origona me jabë është atë... Pse s'pollun me ill starin se jemi të... 8 veta, 4 veta. Next. Se më dohet për fight. Por të ke lut dje, Hanan, banan. Par fjallit që kjo Hanan, banan. Me F1 F2 po. A ka kjarë këtu? A, po mdojë që po. Okej. A, banë unë qatë kjarë ve marë, se më vim pak? Ismail, edhe një solo dhe një lama më ka qëllu solo. Aj, o, qërë, what the fuck? E, djema, qërë një qëta, esni? Sorry, qëta ka marë lama në pala. Aj, rrë. Ej, qërë një qëto? Qërë, mu se prej qarëber. Qërë? A pësheni... Sorry, man. Po. Kështë të shkru? Rau kanë qitë një... Halloween shop. Ready for Christmas. A pa, ju ma for Christmas? Kështë të shkru ha ha e bona hana në banant. Unë me qëta se zinë vështë njerë e qësë murën edhe masë ndërtaj. Ma bajiri kanë qëti. Kusë dhe... A. O, pam. O, si të pas ty pëmdoj që vëshka në kuha ma shpejt. Në ero shumë mirë që në ero shumë keq. Të në klasë që sa vjetë i ki 14 vjetë i kam. Për klasën këmë të regu shumë merë. O, farë si e pas në pikja kësit keq. A une, let's get it. A e keni marë glider Spider-Man? Po, une murë asë i sot.
Jo jo, lër i golin që tu pe lajmë, sa ve dish, po ka që me na u kur. O, të ndi të kom su. Intelektualet e plisat cilit ma të klak të di që kime thonë intelektualet që jam ma të qartit. Ishala jo, pishar bërë. Ishala. Kam e të borë bashkën së pështyjë të heqë. Atatatatatatata, ku, ku ti mare PS4, ku? Ai merë në dikush. Sa i shpejt kjo me PlayStation 4 shi. Ki i Big Shield? Jo t'kam. Qëtu, tash, tash një. Që tash është arë një donate prej lootsit. Bon me e boss pleach të ve? Bro, apo m'ngon diçka koncentrohen e re, mos le t'za shom. Ajde ma. Më ndohë që po, oh Spider-Man, let's get it. Ouch. Let's get it started. Au, Big Shield po, në koshë që kështë i koshë. Po, prej 15 që dherën 10 e kam ba. Shumë keqë. Ta shërëm, kush ka bot donate prej lootsit. Na të shtupjo prej si merigonin. Qeri ka një parke. 332 po këshurit, sa kam bot like. Ma pak se duhet, ha. Na dhe të shtat, uj, uj. Shuts kje ka shkojt El Medini. Back, back, ej, qysh bëdhe dislike, oh po ka doj tera me po ka. Pa qëtë në loot, something went very wrong. O, dikujt pja qëtë qashtu, dikujt jo. Seve like. O, njerëzit. Ej, e kanë... Ku ka njerëz? Ku? O, kështu ledzuve shkru thot njerëzit, e me njerë mu prapë të kërri. A, për i me kërë na? Ajde, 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 ajde. Ajde, let's get it. Ajde, dili tash me kërrit, val ma me kërë. Oh my god! Qëtëne që do me kësy? Se kom shti me kësy, shtini me kësy! Arber ja ki prish me kësy! Arber ja ki prish me kësy! Ajta i to njek jemi krejt. Ko atë u shku Denis? A, i didn't fall over. Se di, une po pushi ke tjetrin. Po veç ku shkaj kjo tjetrin? Se kjo naj që tjetrin. Shumë kësha pas qev një kësi... Mirë, mirë, mëzuj, mëzuj! Qe ko a kjo? E myta qëta? Djema, fshini me njerë ka... My god! Po bo, ajta e kena rock shumë, ama ike, shumë shpejt ka ike, valaj. Jo, këtu është ka lak, ka ardhë... Really? Që që të koha? Ajo, kjo e në forces koka. A, thash kem quick scope e rocka. Që koha? Një po be... Ej, nuk ka shield. Që koha kjo cowboy girl? E myta? Shkajm të qitë gojnë be? Aaaa, do the fuck. Ku, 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 ku? Nice! Kush do, Big Shield, kam Big Shield. Mu be. Mu një pët janë dvogël edhe një asit, mat. Ava dvogël. Një vesh po më vin. Lujten e i terat. Lujten. Like bre ma shumë, ajde. Ja ki ka lu shukit, boss. Sfëdim. Ej, apo një një ujbë që gjurëmën e... ...glider? Jo, s'pe një heq. Mos është nga glitch ati qka. Po, glitch, glitch, sigur, dhe të mëse. Që komenti që mu m'knaq? Këta i tjere janë Asif Mjaqa që i kanë ka 15 vjetë. Man Lord, come on, hajde, kam një slur për ty. Ej, vjen i Nati që ti me 14 vjetë e udheq një stream. Donati, bro Donat, shumë je jeger. Ej, kam lak qëta. Ke thonë që ki slur. Po që to një slurp une kom pa, ma s'kom s'thash, veç që fash nja. Ouch, une. Unë e rrgjit. BB qit, po t'a banë në Abdullah Erigan. Ball bre donat ti. Uj, e pas kem... Ebe dhe bëja fuz banat i nash. Dikujt për vjen... Pse përparim shka dha keqa? Uj, jenë në jashtë zonë. Uj, zonë, zonë. Uj, more, ma s'm gjuj, more. Po një slur, po me më lord! Ej, s'po di, ap me dukësh mu me ndje madh, a e me ndje madh.
Me nejt kështu me fol me mu nuk jam. Lujten e tira vi. Pse kemi ju pe këtu në mal, hajde shkim zon. Emrin Arion e ka. Okej. Ma bloku dhe vesh ashtë, thanks. Unë në rigonis me le kam. Ha? Shka për e kërë? Pa emrin Arion, unë në rigonis me le kam. Okej. Një sekund. O jo, mu nuk më vjen kesh, po zdi, pebajnë dislike, pi vjen nati, se kështo për Eitera Musmani, në një keshja ata. A përgjojmë që të airdrop? Kush ma bani për blok? Ja, rikallë që në rëzaj. E, fuck it, rëzaj e. A bani pytje, po bo. Ara. Po kara. Mirë, shka ka? Ku shotu një beqeni? A, të tjeri kanë. A, deja, e një për shku me rift. Djema, es një qëto. Es një qëto. Mose me rift një rigan se tisë një të e bata. A, darber. A, dhe. A, e një për me shku, a, dhe. Ma morën këtë grapplerin, dikosh. Ku për shkojna? Zdi, vesh, dikosh ma ka morë grapplerin. Great. Ajo që ku o najer kamit, unë pe pres grapplerin, ja ja më vin. Unë kam e shmen me shtot, hajde ec. Hajde shmen, unë kam e shtot, ta jap. Po, pe dia, ma pe du unë qëtase, edhe unë e kam shtot. Me qëfar nota është po den në shkollë për shëndetin nga Ulqini, me 4-5. Ama nuk jam do të tonë. Qysh? E jo e najer a, o hing qërë në live stream. Ta shak qëmë kusha po donë, o Rigon, ty ma pas ke marrë me një ma kilan. Qa po banë kur po rrinë? Buka shumë kur ka. Youtube e qaj Youtube-en. Filma. Qështu? Do po kajnë, do po shajnë. E si Ismaili as njani së më batë. A ban një pytje. Kusht se bon like u shpytje. Rigon, bjema me shtot që ato se ma pas ke vjem. King e Fortnite, thanks. Kua shukin, pun. A thashe kërgush mu se prej grapplerin, bese e u prishkja. Po na gjojnë, që ku janë të mali, 4 veta i pash. Pse unë e kam sna. Po, aty. Ka dalë, ka dalë e përparoj ma si push. Veq rrejnë njerë, që atë rritin. E, bibi që ka dalë. E kom rok një një qkalti, a kom qanë dysh. A kom ujtë të qatë me rok. Qërë të sëture e ki që të be ka mirë. Shprejt vesh pak ta kry që të lojnë. Shumë kështu pali dhe squad me që si fajta me snipe. Po be. Sej. Ti po luftesh me njën. Dennis, are you serious? Launchpad ki pasa. Rigon, rigon, rigon. Ej, ej. E roka një, ajde, let's go, let's go, let's go. Push. Okej, okej. Oke, për qiti kita ke launchpad në këto. Qete me arbrin, ajde. Ose ha, ose jo, qëta se je vetëm të. A dhe një e myta. Një një të vu hyp nalë, qërë koha. Erzova po ka hyp nalë, tapet. Qe kusht? Unë po kam pak FPS drop se... No! You mother... Ka ik djema është në salti, lujtën e i terat, lujtën. A dhe 400 views, a dhe djema shkojnë për 500. Bajë një shirë të naj shok, kusht nuk atë të këshirë. Në të në gjojë ki bëtje. O, nuk e kam vla shukin. Se unë i kam 4 mejta, i ka 22-3. Me none pak. Mini po mvinë mu. Po mvinë mu shield. E, më falni që ju lodha të full, po... Do të me full me chatin. E, shka po një do që kjo zhuma ngrong, ngrong. E, na i mini na i sen? Unë e kam. Për përdori unë qëtë, jo Rigoni me t'kitin, unë e mini t'i du. Rigon, përdore? Dennis, can you come down here? Okej, ja. Ah, nërmajnë, nërmajnë, mirë, mirë, mirë. Mos më merë një grapplerin. Shkegi shukin, shukrin e kam shok qëzës si besoni shukrin, qëzës e të këshyrë folë për një me mështë legarë. Folë një. E, arre në shma. Do është një launchpad të une. A, ani, hajde, hajde të launchpad i, djema.
E peshon janë vesh pa këshirë jam ujmja e kryt. Ah, oh, street sign, koka. Oh, sweet. Kam fire, kam fire. Pre tani, mos e qit, arbre, mos e qit. Jo, sëmë bëjtë. Shumë ke... Një lunch pad, një lunch pad. Fa jemë u kanë që ku më hangar asë i snipe. Erdo, erdo. E, amoni me ndërtu, amoni. Rigon, qko kjo ndërtim? Rigon! Që ti kem firin, be? Pre, qit arber? Oh, lunch pad, aj. Qit, oh, qit. Azi ma mirë dy sas një. The most idiotic team in the whole universe. So on life tin event shukit, se shukria e zan. Që on e far build. Si jemi normal, që kjo ekipa. Bë një upgrade, ej. Bë një upgrade. Ade, push. Let's get it. Juhu. A keni përdor launch medin e dynë që se jo në këthejna me përdor. O, që që janë të napri. Boom. Rrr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 
Qeko, Denes, spray! My god! Futbolista! Futbolista! No! No, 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 Denes! Ah, fall damage. You're good. Që qeni vetë, tu i le. Unë pëlqenj qenë, për zdo me thonë që do t'me lartë ashtë. Eee! Eee, the fuck? Sa veta ja, no jo! Unë e kom qitë, unë e kom qitë, ej. Unë e kom qitë me trapë, e kom nopë. E, djema dhe një futbolero që tu. Nuk i kemi mytë krejt, ta dini. Shumë o i lotë. E gjimoj rigonin. E myta. Okay. Ja like jazz? Revive, man. E djema? Djema, ekipa tjetër! E kom nok. Oh my god. Dikush ka bot donate të Luci. E që tu i keni 5 pot jona. Që tu i keni 5 pot jona ku jam une. Që një me ek me snipe na janin shpejt. Na i quick scope shpejt. E roka Galaxy skinin për njëse shot. E edhe 2 veta kan me djema. Kan bazooka kan krejt. Galaxy skin edhe njere kum rok. Arbër, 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 too much me po mdoke. Që unë po vitë qëtasht, Arbër, vesh paks. Oh! A mu ish me mxall? Dennis? Build up here? Fast, fast, fast. Djema, vitë build! Dennis, come on, come on. Mite. No, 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 Dennis. Don't build anything. Rigon, vitë build. Jo me gjujt, jo sem, vitë build. Panik, ma shkurt. Vitë. Rigon, veç panik, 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 panik. Le panikën dhe të merë kontrol për momentin. E rrujnë i heavy ka i Galaxy skinni edhe shumë lojtare i Jäger me heavy. Ka bazooka, me bazooka më qiti poshtë. A jemi në zona? A ta janë zonë, do më thonë ata kanë advantaj gotin gjdo sen. Me HP me krejt. Rigon, are you serious Rigon? Fall damage. Wow. Po mdo këtë dhonë për njërë. Ajde, GG. Finish him. Ej, nuk kam për tjona, nuk kam për tjona, kur drejt, vishë një gjutin. Finish his ass. Okej, mirë. Okej, do të me marrë. Në zonë jeni, mësë në gutme, mësë në gutme. Jo, jo. Ah, great. Qyshe morë kë? Bravo. GG. Bravo. Qem, si ka njën 505. Let's go, let's go. Great, luftojmë. Rigoni vetër e mitë. Yay. Ja ja që kjo është ekipa, shumë o të më qitë që shto. Hey, atër energi kom pos, shuj, smajt. 2 meter kom rofall damage, bana me. Let's go again. Si ti mbama në live, GG. Ja ja që kjo ekip shumë e egrë, po më knaq. Shumë lejtore, shumë kom të mija. Po po, aj Galaxia, di far quick scope im ka ba. Unë ka që kështu në Gjenet, edhe më ka këtuj për një sekundë. Dhe tëk, një njerë. Pse po të në kikirik? O, jam të unit e dikush. Yay! Emri për vlaun, emri në ka Arbër. Arbër, Arbër. Bjerë qa ma edhe crazy gen... Gen 3. A i kibot të qelin gjatë? Po. Auf.
Që, gjenë të rritë të gomba, sorry spam, no worries. I know që e kishë shoka ma krejtë si aj. Apo bënë live në PC të jotin apo të shukit. Keni me po live të kompiteri jam, vesh kur vinë pjesë. Sa alo s'kanal. 527 watching, let's go. Me, shme da jam e vetëmi që kam 70% XP busa. E rikon pashë zotim, vi që ta 7 jetë ta e kja të sonin. Marrë është ban. Lujtë në i tjerë. I na falë i tjerë, s'kam qefu në dhe i tjerët mi ngucë, ama na falë që vjo ngucë në qati. Apo jo bon bëjmë ve glitch kërpë i një si tërkë, si not? Po, po, po. Hajde në Prishtin bro, këshirim. Së rrësisht jam të jo bon e mod me lujtë për ta. Si Bruce Lee. Ej, ja jo kështu. Veq juve të PC-jes ju bon ashtu se mu PlayStation 4 që da sëmë asion bon. Rikon poshë zotim vita nali. Vita nali atë PlayStation 4 shush pse ma nale. Ale jo, s'ku zona asë përste me fan. A përshkojmë një riskit mirë? Hajde. Sobi o lejë, shumë një atë. Au, au kërë, shuj bre. A sa vetëm e shkun Wailing se riski shumë lartë. Wailing? Shme di. Wailing nuk është i mirë, po edhe... Qa kanë shtu në alas jam kanë leja 200 që vëllit. Qysh përben? Mos bërtit se dull nana papuqë, ej. I ke vetë tyrat, po. Ku pëndal me tash? Rran, rran, si ka bo. Rigon shumë. Jo, për një mejë këmba si ato lektyrën paga shumë. Dë faqë i këmba veç. Je njën nga youtuberat më të mirë shqiptarë dhe kosovarë. Shka u bërë kanë? Shpresim Wailing, a? Kjo është ngulli. Po nalëm Wailing, po nalëm. Jo, stop. Po po se vetë thata se... E kemi ekip, kemi ekip se... Ajde, ajde, direkt asi... Far luti i catch. Naj arma kemi në shu? Unë i kam dy arma për... një arma kam... Come on, come on, come on, come on, come on! Op, ta. Mirë jam për mdo këtë, paka shumë. Për mdo këtë që jam mirë, për mdo këtë, ama kisha posë që e vëtë ndimë. Ndiku që ka bo donate të lutë si ta këqim shë ka bo. No? No? Ha? E, ka lejtar që tu është fantazëm, është fantazëm. Hapi sytë për një fantazëm. A ki nëj armë, se s'kam asni? Po, Arber. Që? A një kjo? No worries, është fantazëm që kjo, një kalashve që kish. A, let's get it, go Will. Bonum, please, mod, please, smile, më falë, besë mujme. E, pesho, pesho, pesho! Pesho ku është kjo fantazma. Edhe shokin e vetë pja sho. Qeko jam për para mi. E kom rok njerë ato ko shield. Fantazma është alo fantazma. Oh, jo nuk ka ma. Spam, spam Denis. S'kam pluma nas një kalash. Bra. Ruj, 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 granot. Vetën e kam it. Po. Okej, mirë. Ka lejtar, ka lejtar. A ka pluma që kjo? Oh, shotgun. Mirë, kam një shotgun që tash. Rigon, rigon, për mas, për mas. E, kemi lejtar tankon. Shield. Pse shield keni lamër shko, po? Qeko janë. Qeko a. Denis, ku shot që aty mund me myt? O, tu nej. O, Arber më kitu të dhe. E myta nja. Edhe nja është, cowboy. Asi, cowgirl. Wait, the fuck? What the fuck? Ku jam këtu? Where the fuck I am, sub G. E, këda timi, ku jeve këda? Jam të për revive, mund është më shku. E, mytëm krejt, mirë, opse. Po. No, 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 sa. A, mujme përdor këtë temi auto? It's up to you. Okej, për mori. E, shok, jesme, please me bo moderator, nuk mujnë me bo moderator pa... Pa e për qukrin, ama në qo se ne kushe meriton, për një me ato moderator, nuk ne baj. Kër rapor që bëjt qëto? O, di ma të bluma të i orët, se vish 12 i kam. E, cun e kam, ku je, cili? I, apo shkim riski? Cun e kam. Apo shkim riski? Okej.
Po jashtë zonës shumë. Po bedia, ma na nuk kemi loot tu mo, se krejt kam bo loot. Kemi përdor pluma sene, ta është sense kemi. Unë me këshurë live streamin qëta shë thuj isha e mirë me këtë loot bërë. Pekon, shkë? Na hajtë mirë, mirë e ka Denisi, hajtë këtu shkëm. Rotate, rotate. E, Ismail, kam medkit. Yay! Run them shit, boy. E, edhe një medkit atë qëto. Bibi që? Bibi që? Regan, këm mirë. Ok, ok, shkalli edhe, shkalli edhe. Animaj. Po jam të usil mirë dhe jam aktiv. Edhe pak, be, se jam të... Unë e pionjo edhe si, dove jam të pionjo. A jam vonë që 1 ore 5 minuta, po shkemi një reklam 30 sekunda. A dhe shemi non teaser. Telkom vjen me pako duo për zotri me zbritje nga 180 euro në vetëm 100 euro në vit, duke përfituar pakon më të shpejti internetit në Kosovë me 100 megabit fiber internet dhe një receiver Android Smartbox me mbi 150 kanale, si dhe pako double duo për marakli me 2 receivera dhe 2 fish internet deri në 200 megabit fiber internet për vetëm 129 euro në vit. Ajde, o këthim. A ta shë pas kem e ndritin, a një thëjke shuki mësa mërë një sponsora. Ishala, fitë është lëjë një smajlë. Ishala. Op, sorry. Njërë. Are you serious? Sorry. Ishka pluma për... Unë e zero jam gotin gjdo sen, veç që t'gani kam tre pluma. SMG kam 12, kësi ndikëli kam 4, që një orë jemi asë i live. Në vetëm AR s'kam. Në dhe unë e 30 e kam në AR. Asë i vesh 30 e kam s'kam. T'lut nga luj playground, s'pa be interesant. E Ismail ishe vete ishe luen, këshyrëm, këshyrëm. A luim duos, qysh 4 veta jemi. Okej, Ismail kam në gjithë... Minis? Ah, ajt. Përshet e një blue assault rifle këtu. E green AR, kështë vëdon? Unë e kam green AR veç po më vynë në të kësi, një... Blue, e, it's mine, këtu. Po vi, ouch. Shukrit që ta jetu e nalë që ta shumë zhurë po banë. Lucid, kërë po vjena jo. Sërda e një, ka jemi? Puta, këshirë që ta është kush. Kush ka bot donate. Sa vjetë i 14, me që ndërton, që shetë e pa në live stream. A, zona. O, mirë, murra pluma. Nice. Sweet. Ama gjon një account me nice skin, vlat kam. Steve, alaj, smuj. Shikim bjemrin ti me shuki, shukria e ka jak dzi, unë kam sadikej. Sa solo win si ki, 50 i shka. Me shka ndërton. Kam e nga zonë. E, një campfire e kam une. Mirë, a një mushëm i që se nga ka. Ismail Savitori ki 200 e dishka. Ajde jam, ba një like kush nuk e ka ba. O, zona nga kapi. A, great. Nuk ka puna mirë. Edhe bash, do të me shku në dërti të vetë. Dhe urejat bend. Po be tash bajat. Si materiale, muj me dlon. On 70 i kam. Kam. O, donat, naj kujt pi ban, naj kujt jo, se qërë këta shokve të një nuk pi ban. 500 po të këshyrim, po mirë. Thanks zima që jeni të këshyra. Që bu knash një të shpenzu këtë kohë të më këshyrë mu të lej. A ka një fëmija 7 vjetë me shkuj smaj. A o të lenë shuki me mësu, jo bre. Mama Attila, lej, s'ka gale që o bajnë s'laj, no worries. Kem firin, po please. Medkitin e përdor Rigoni. Rigoni e përdor medkitin, na e përdorim kem fire, ajde një qëto. Okej, Rigon. Ajde qëto. Ajde crate wave, let's go, let's get it. Ajde, Arver. Edhe ti Rigon tani kërqos. A është në vërtit, jo nuk ka. Hey.
Ej. Hello. Hello. Qime? Hello para. Shpëm du me gjyt boogie bombin, por ama vetëm ka me hargju. Po t'jan dikush me s'ka? Jo. Ki ka purdha, ha ka purdha, edhe pse janë me helm. Disi qka me shrooms në fakt janë drogë. Po jatë kena koha të marrë materiale. A lujnë me krejt e pik grafikat? Jo, nuk mujt se jam të ba dhe live stream. Tani nuk mujt një FPS në ashtë ta mu në shumë. E. Okej, do të me ik me një herë. Po, ajde. Po, so for zonë. Shumë është në orrejt kja. Oh, fucking hell. Kledis, for goli, na falë bro, po jam të ik të live streami i dardit. Okej. Mund të gjeni me u bëhje, shtun që të vend. 7-10 sekunda i kemi arber. Ej, a ki ishme, rrëki më avjena. Apo, une vje, e së morim kësi fantasmat, më steam fight se s'kena materiale dhe pluma. Okej. Hin playground, a playground, jojo, jemi të rikë shopat. Edhe paska këtu do bandaga do sen, unë pi marrë. Double, knee clincher, bandage. Yitus, fitus, delitus. E, kini këtu asi SMG-a të kaltër ta, bandaga, sene. Looti nice atë qëto. Edhe kini këtu double barrel shotgun, blue assault rifle. Kini, kini sene. Spas ka kërgjohen mirë për më të. I kruk të mbarë dhe videks. Okej, hajde, tashtë në